Klubit Shkëndia Boksi është refuzuar kërkesa që ndeshja kampionëve të mbahet në sheshin Iliria të Tetovës. Organizatori Halim Abazi thotë se ngjarja ka shumë spektator dhe s'mund të bëhet në vend tjetër përveç sheshit. I bëri apel kryetarit të komunës që ta rishqyrtojë kërkesën. Nuk kisha funë të arsyeshme për çfarë arsye ato ma refuzojnë ato, kur turniri Natë e Kampionëve është një ndër organizimet më të mëdha cilat Tetova i ka, ku si sa herë ka pat mbi 3-4 mijë shikues. Kur kishna një sallë e cila e nxet 3-4 mijë shikues, le kisha bën sallë, po ne kena edhe sallat vogla që as 500 vete nuk futën brenda. Dua nga kryetari i komunës të ndëgjoj mendimin e tij dhe të bëjë një vendim të ndryshme. Nga komuna e Tetovës thonë se nga 16 korriku deri më 4 gusht sheshi është i zënë me verën tetovare, ndërsa bëjnë thirrje që klubet apo shoqata të shfrytëzojnë ndonjë nga sallat e shkollave të mesme. Kemi edhe disa kërkesa tjera për të shfrytëzuar sheshin nga klubet të ndryshme, por të gjitha janë refuzuar me të vetmin qëllim. Gjatë kësaj periudhe përderisa organizohet vera tetovare, ne ju bëjmë thirrje gjitha klubeve që të shfrytëzojnë ndonjëra nga sallat e shkollave mesme për aktivitetet e tyre. Por organizatori i Natës së Kampionëve këmbën o në shesh o le ta çojë në burg. Bilal Kasami ka dy variante, ja në bëhet në tafuse aktivitetin tim të vera kulturore, ja në të vije në të më arrestoje mu. Se une aktivitetin tim nuk da ndali dhe une me 26 korrik aktiviteti jem dese edhe drejt për drejt televizorit e Kosovës, drejt për drejt televizorit e Maqedonisë, një ndër televizorit e Maqedonisë dhe drejt për drejt dese televizorit e Gjermanisë. Une nuk da ndali, në të shikojnë edhe gjithë tjerat, ja do realizohet, ja organizatori do burgosit. Nata e Kampionëve organizohet që nga viti 2016. Deri më tani janë organizuar 12 turne, nga të cilat 3 kanë qenë në kuadër të verës kulturore tetovare, ndërsa 9 kanë qenë në organizim të veçantë. Në këtë turne, përpos garuesve nga vendi, marrin pjesë edhe nga rajoni, por edhe nga bota.